Një ditë pasi kryeministri Rama bëri publik vendimin për të mos pranuar shkatrimin e armëve kimike të Sirisë në Shqipëri, ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka komentuar çështjen në fjalë. Në një intervistë për Deutsche Welle gjatë qëndrimit të tij në Berlin, kryediplomati Bushati tha se Tirana zyrtare thjesht po shihte mundësinë e këtij angazhimi, por sipas tij kjo u shoqërua me spekulime të faktorëve politik. Pra nuk bëhet fjalë as për vendim për të përfshirë në këtë proces. Nuk bëhet fjalë as për negociata, nuk bëhet fjalë as për detajet të këtyre negociatave dhe mund t'ju them që për shkak të vështirësive të panumërta që hasen në terren, asnjë prej aleatëve nuk e ka sot 100% të sakt panoramën, e jo më të flitet për negociata që mund të jenë bërë me dyert të mbyllura ku shoqëria dhe parlamenti pas kanë mbetur i painformuar. Sipas Bushatit, hezitimi për t'i thënë jo që në fillim kësaj oferte erdhi edhe nga dëshira për të dhënë kontribut në një çështje globale. Hezitimi vjen jo vetëm nga fakti që thash më sipër, por edhe nga fakti që dëshira dhe vullneti politik për të kontribuar në çështje globale, në një çështje ku rreshtimi i Shqipërisë pranë aktorëve më të rëndësishëm ndërkombëtar do t'ia shtonte kredibilitetin në arenën ndërkombëtare. Kjo bëhet gjithmonë në përputhje me mundësitë, aftësitë, kapacitetet, teknologjinë dhe ndjeshmërinë që ka opinioni publik për një çështje të tillë. Reagimin e fortë qytetar për të refuzuar arsenalin kimik, shefi i diplomacisë shqiptare e sheh si një shenjë të qartë të pjekurisë së opinionit publik për të reaguar ndaj një çështjeje të caktuar.